Fakti që ka një përpjekje për ta përfshirë tek një krim brenda organizatave të krimit të organizuar, është një hap pozitiv në fakt. Megjithatë, duket se policia në këtë rast ka qenë shumë pas kriminalëve në kuptimin e efektivitetit të saj, për shkak se Arlindi, i cili tani është në gjendje të rëndë në spital, ka pasur një atentat ndaj tij me 10 tetor. Do thotë gati 20 ditë përpara. Dhe brenda kësaj kohe ka patur mundësi policia që të investigojë, të hetojë në lidhje me këtë atentat, sepse atentati është bërë në një zonë mjaft publike, është bërë në pedonalin e Shkodrës dhe ka qenë mundur të mblidhen materiale, të mblidhen të dhëna, ndoshta edhe rekorde të kamerave që mund të jenë të vendosura qoftë nga biznese, po qoftë edhe nga policia në atë zonë, për të bërë të mundur identifikimin e autorëve dhe të atyre që kanë dashur të marrin jetën atje. Unë mendoj se ajo që ndodhi sonte në Shkodër nuk është vijim i strategjisë që kanë ndjekur qeverisja e majt që në fillim, një strategji e cila bazohej tek shpreha e kryeministrit, hëngshin kokën e njëri tjetrit. Siç duket, jo vetëm në këtë rast, po shumë raste, ne mund të kemi, ne jemi të sigurt se një palë është kriminale, po nuk jemi të sigurt për palën tjetër që vritet ose që atentohet. A është kriminale dhe ajo palë që ne ta marrim për të mirëqen ose ta marrim për si shprehje me vend dhe ato të kryeministrit. Sonte ne jemi në gjendje të themi se shpreha e kryeministrit nuk ka vend, përkundrazi ajo është lloj shprehje inicion të tilla ngjarje dhe përveç se inicion të tilla ngjarje ka edhe një prapavi pas kësaj sepse demulon edhe policinë për të vendosur, për të qenë vendosur për të vijuar hetimet. Sonde bashkë me personat të cilat të personit që mendohet se mund të ketë qenë shenjestër, është plagosur rënd edhe një tjetër, ndërkohë ka humbur jetën një grua dhe është në gjendje të rënd një burr të cilët nuk kanë pasur asnjë lidhje me ngjarjen për shkak se janë goditur nga makina që u atentua.